Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala aleyhi ve sahbihi ve mevla. Allah'ın efendi dolayı salavat ve selamet Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem'e dergoy. Allah'ım, soy gru estande, başort estande, oy gru ime, hayfale namazin. Ti ovlayım çe fal namazin. Ti ovlayım çe din rëndësin namazit. Ti ovlayım çe din peşen namazit, vlerë namazit. Ajo gruaja jote, bashorte jote që nuk falet, dhe ti e din se nuk falet, interesoju për të. Pyte, thoi, a e fale namazin? A adhurove, thoi, Allahun? Hoj gruaja ime, thoi, a e fale namazin? Hoj përgjithësi e shtëpisime dhe fëmijëve të mi, a e fale namazin? Pyte, oj gruaja ime, a e fale namazin? Sepse nëse ti nuk e pyet, jo, a e ka fal namazin apo jo, kjo do thot se ti pajtohesh që ajo mos të jetë bashkë me ty në xhennet. Nëse gruaja jote nuk falet dhe ti nuk e pyet, a e fale namazin, kjo do thot se ti pajtohesh që ajo të dënohet në xhehenem, wal iazu billah. Nëse ti nuk e pyet, a e fale namazin, dhe ti e din se ajo nuk e fal namazin, kjo do të thot se ti nuk dëshiron të jesh bashkë me të në xhennet. Nëse ti nuk e pyet a e falen namazin duke e ditur se nuk e fal namazin, kjo do të thot se ti nuk e don bashorten tënde. Kjo do të thot se ti nuk e don atë dhe nuk je i sinqert ndaj saj. Nëse ti nuk e pyet bashorten tënde, o gruaja ime, a e falen namazin, kjo do të thot se ti s'ke mendime të mira për bashorten tënde. Nëse ti nuk e pyet a e falen namazin, kjo do të thot se ti në realitet nuk dëshiron që të kalojsh jetë të mirë me të. Për shkak se një gruaje, një bashorte që nuk e fal namazin, një gruaje e cile nuk i përulet Allahut, ta përgatit ushqimin, ti lan teshët, ti rrit fëmijët, pa namaz, ti nuk mundesh të jesh i rahatshëm me të. Nuk mund të jesh i qetë me të nëse ti je prej namaz falësve, nëse ti je prej namaz live, kurse nuk falet, ti nuk mund të kesh jetë të rahatshme me të. E nëse ti nuk e pyet, valla e ka falur ajo namazin, ti je i pajtimi që mos të kesh jetë të rahatshme me bashorten tënde. Ti e din, o vllajem, e din se gjëja e parë për të cilën robi do të pyetet në ahiret është namazi. Gjëja e parë, mesela e parë për të cilën robi do të pyetet është namazi. Nëse me namazin pun ti ka pas mirë regullën këtë botën, këtë dynja, nëse ka falur namazin, do t'i ketë mirë edhe botën tjetër. Nëse gruaja jote ka falur namazin njëtë si ty bashkë me ty, kjo do t'a ketë halin punën mirë edhe në ahiret. Por nëse gruaja jote nuk e ka falur namazin, nëse bashkëshortja jote nuk e ka falur namazin, hajo halin gjendje do t'a ketë randë vështirë në botën tjetër. Ti e din, vajem, se lënësi i namazit pikpyetje për islamin e ti. Hajo bashkëshortja jote nëse nuk falet, dhe nëse ajo nuk interesoj që të falet, dhe ti nuk e pyet, valla e ka falur namazin e jo, kjo do të thot se ti pajto është që me koha jo të dale e prej islamit. Lajem, nëse jipet flaka shtëpis, nëse kalet shtëpia, aty i ke fëmit, aty i ke bashorten, ti qka do të bësh? Ti menje do të vrapojsh, do të shpetojsh që ta shpetojsh familjen tënde. Ti do të mundohesh të shpëtosh e vladet e tu dhe bashorten tënde. Ti nxirrish, ti largohesh prej shtëpisë cila kalet, jesh dhën flaka. Vajem, nesër në gjehenem, o liadhu bila, bashorten tënde e vladet e tu do t'i shohish në gjehenem si digjen, si dënohen, si dëshkohen, nëse ata nuk e kan falur namazin. Ti pajtohesh që element djegës i zjarit të gjehenemit të jenë e vladët të tu, bashortja jote. Ti pajtohesh, dijehoj motra ime se nëse ti nuk falesh dhe buri yti cilë e fal namazin nuk të pyet ty a je falur a jo, dije se nuk është i sinqert ndajteje. Nuk është i sinqert ndajteje. Haj duhet të thrasë ty në atë rrugë në të cilën a jështë. Hështë rrugë Allahut. Një nëne e cilë nuk i përrullet Allahut. Një bashorte cila nuk i përrullet Allahut, pa pik dyshimi se vështirë të gjesh hajrë në të. Themi s'ka hajrë në të.
s'ka hajt në të. Por gjithashtu edhe prindi, edhe baba, edhe buri i cili e din se bashorte nuk i falet dhe nuk e pyet a e ka falur namazin apo jo. Çfarë namaz liu jeti, çfarë namaz falis jeti nëse ti kthehesh prej xhamis se ke falur namazin e sabajt dhe e din se bashortja jote nuk e fal namazin. Dhe kur kthehesh ti nuk e zgjon prej gjumit dhe nuk kërkon ta shpëtosh bashortën tënde prej zjarmit të xhenemit dhe nuk e thirr atë, nuk i thuaj bashortja ime, oj gruaja ime, qo zgjohu, fale namazin. Fale namazin për ulu Allahut, adhuroja Allahun. Lus Allahun vlajm, që Allahu ty neve të gjithve të na uzon, të na drejton, prej të devotshmive të na bon, motrat tona rrugën e drejt Allahu ti drejton, pra atyre që e falin namazin, Allahu ti bon, në gjennet Allahu të na bashkon, wa akhir dawanan, elhamdulillahi rabbil alamin.